Kosovës. I akuzuar i Granit Plova, konform ligjit 364, kodit procedurës penale, është fajtor për veprën penale, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të pa autorizuar të armëve nga ligjit 366 paragrafin 1 të kodit penal të Republikës së Kosovës. I akuzuar i Pushtrim Kopalla, me të dhëna sikur në shkresat e lëndës, konform ligjit 364 kodit procedurës penale, është fajtor për veprën penale, ndihmë në kryerjen e veprës penale, vrasje rënd nga ligjit 173, paragrafin 1, pika 1.3 dhe 1.4, lidhur me ligjin 33 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Për të akuzuarin Pushtrim Kopalla, konform ligjit 362, paragrafin 1, nën paragrafin 1.1 të kodit procedurës penale, për shkak se prokurorja e shtetit është tërheq nga akta akuza, gjykata sjell aktgjykim refuzues për veprën penale, moslajmërim i veprave penale apo kryesve të tyre nga ligjit 378, paragrafin 1, pika 1.1 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Andaj, gjykata në bazë të dispozitave ligjore të kodit penal të Republikës së Kosovës, si dhe ligjeve 7, 8, 360 dhe 364 të kodit procedurës penale, të akuzuarit i gjykon. Të akuzuarit Naim Murseli dhe Granit Plova ju shqiton dënim me burgim përjetshëm. Pas plotësisë së këtij aktgjykimi. Të akuzuarit Pushtrim Kopalla i shqiptohet dënim me burgim në përgjatje prej 30 vite, i cili dënim do të ekzekutohet 15 ditë pas plotësisë së këtij aktgjykimi. Konform ligjit 79, paragrafin 1 të kodit